Vrasja në një patrull policore 25-vjeçarit Klodian Rasha në periferi të kryeqytetit mes natën e të hënës është edhe sot temë kryesore institucioneve shtetërore dhe reagimit qytetare politik në Shqipëri. Grupimet e shoqërisë civile mësohet se po organizojnë protestën e dytë për këtë ngjarje në të njëjtën orë me konferencën e shtypit që kryeministri Rama pritet të mbajë enkas për këtë ngjarje tragjike. Isa po kthyer nga një udhtim disa ditë jashtë vendit, zoti Rama ka bërë të ditur se do të shfaqë mendimet e tij në këtë konferencë shtypi. Presidenti i Republikës Ilir Meta gjeti rastin sot në ditën ndërkombëtare të drejtave njeriut për të komentuar se në justifikimin e masave parandaluese gjatë pandemisë COVID-19 janë ligjëruar masa shtrënguese që kufizojnë ndjeshëm liri dhe të drejtat njerëzore. Zoti Meta tha se shqiptarët duhet bëhen bashkë kundër çdo lloj tendence autokratike që rrezikon sistemin demokratik të vlerave dhe të drejtave njerëzore. Një ditë më parë presidenti Meta ngushëlloi familjen e të riut Klodian Rasha që u vra me armë zjarri në afërsitë banesës së tij nga një oficer i policisë së shtetit. Ai theksoi se dy vitet e fundit përdorimi i dhunës ekstreme dhe shproporcionale nga efektivët e policisë së shtetit kanë ardhur duke u përshkallëzuar dhe kjo është një përgjegjësi e ministrit brendshëm dhe drejtuesve të policisë. Zoti Meta kërkoi një hetim të shpejtë, të plotë, të pavarur dhe transparent për vrasjen e 25-vjeçarit Klodian Rasha dhe të vijnë para ligjit autorët e kësaj ngjarje. Opozita po ashtu dënoi vrasjen e të riut dhe kërkoi dorëheqjen e ministrit të brendshëm. Qindra protestues kërkuan dje dorëheqjen e ministrit të brendshëm gjatë një tubimi përball kryeministrisë dhe ministrisë punëve të brendshme, si dhe drejtësi për të riun e vrarë. Tubimi nisi tek Ministria e Brendshme me parullat "Un jam Klodiani, poshtë komunizmi, poshtë diktatura, Lesha jep dorëheqjen, Rama ik, duam drejtësi për Klodianin." Pas përplasjes me një numër të vogël policësh pranë Ministrisë së Brendshme, protestuesit vazhduan protestën e tyre para kryeministrisë ku policia i shpërndau me sprajte djegës dhe gaz lotësielës. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se gjatë protestës lënduar në spitale janë 2 protestues dhe 8 policë, njëri prej të cilëve ka dëmtime serioze në njërin sy. Policia ka ndaluar kolegun e vet që shtiu me armë zjarri dhe i mori jetën të riut pse nuk i bind patrullës policore dhe deklaroi se po vazhdon hetimet për ngjarjen. Familjarët e të riu të vrarë, Klodian Rasha, pohuan se shkelja e tij e vetme ishte se gjendej jashtë banesës në kohën e ndalimit dhe qarkullimit për shkak të pandemisë. Përsëri në Amerikës, Ilir Janagolli, Tiranë.